Pas më shumë se 7 muajsh bllokimi, Kuvendi i Kosovës ka përfunduar më në fund me procesin e konstituimit, duke zgjedhur nënkryetarin e 5, përfaqësuesin e komunitetit serb, Nenad Rashiq. Deputeti Rashiq, i njohur për qëndrimet e tij të moderuara dhe për distancën nga qëndrimet e Listës Serbe, mori 71 vota pro në seancë plenare. Ai u mbështet nga deputetët e Lëvizjes Vetëvendosje, një pjesë e deputetëve të komunitetit jo shumicë dhe Lidhja Demokratike e Kosovës. Nga ana tjetër, Lista Serbe votoi një bllok kundër kandidaturës së tij me 9 vota kundër dhe 24 abstenim, të tjera nga deputetët e Partisë Demokratike dhe Kosovës dhe Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Zgjedhja e Nenad Rashiqit u bë pas dështimit të 9 të propozimeve të njëanshme të Listës Serbe dhe kalimit të procedurës së shortit, si zgjedhja e vetme ligjore për të mbyllur procesin. Pas votimit, kryetari i Kuvendit Dimal Basha shpalli zyrtarisht Kuvendin e Kosovës të konstituuar dhe mbylli seancën plenare, duke theksuar se ky moment shënon kthimin e funksionit normal të institucioneve të vendit. Me përfundim të këtij procesi, hapa tashmë për krijimin e një qeverie të re të Kosovës, ndërsa pritet për ditët në vijim. Me përfundimin e këtij procesi hapet tashmë rruga për krijimin e qeverisë së re të Kosovës, ndërsa pritet që ditët në vijim të nisin bisedimet mes forcave politike për ndarjen e posteve ministrore dhe përcaktimin e prioriteteve të ekzekutivit të ardhshëm.